from absolutely nuk ka atë regjistrohet raporti komision. Majoranca ka rrëzuar dekretin e presidentit Ilir Meta për kthimin në shqyrtim të ligjit organik të buxhetit të vitit 2019. Në komision ishte vetë ministri i financave Arben Ahmetaj, i cili garantoi se buxheti propozuar nga qeveria plotëson të gjitha kushtet që kërkojnë studentët, prandaj nuk e quajti të udhës procedurën për kthimin e tij. Ahmetaj tha se në fakt presidenti do të kishte sjell kontribut më të madh nëse do të ndihmonte në dialogun me studentët, sesa me dekretin për kthimin e buxhetit. Besoj që një kontribut më i madh se sa të kthesh buxhetin e shtetit, që është i furnizuar me të gjitha instrumentet dhe shumat për arsimin e lartë, dhe jo vetëm për arsimin e lartë, do të ishte që një lloj si kryeministri, një lloj si ne këtu, të kërkonte dhe ai dialog. Deputetët socialistë rrëzuan edhe propozimin e presidentit për të emëruar në krye të kontrollit të lartë të shtetit zonjën Vitore Tusha. Majoranca refuzoi këtë propozim pasi kandidatja e presidentit është angazhuar në organet e reja të emërimit në sistemin e drejtësisë. Dekreti i presidentit rrëzoi. Ditën e njëjtë parlamenti do të votojë edhe 6 anëtarë të rinj të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, duke dhënë fund gërçit institucional që kishte mbërthyer Bankën Qendrore për shkak të bllokimit të vendimeve nga mungesa e numrit të anëtarëve. Ish-ministri i financave Ridvan Bode, ish-drejtori i Agjencisë së Zhvillimit Rural Suela Popa, dekani i Fakultetit të Drejtësisë Artan Hoxha, ish-ministri Arben Malaj dhe dy pedagogët e ekonomisë, Luljeta Minxhozi dhe Edlira Luçi, pritet të jenë anëtarët e rinj të bordit të bankës.